Ua doktor! Ua motër! Ua kona i kush me shkollë të mesme bre! Ua doktor! O doktor, a po të pijet kofja? Ta piv dreqin barkate! Po më pijet po ka pak edhë, se pas ka qiqë. Vallahi më të rrasë që plakë të bëhet e më lëkëm të bëhet. Që me këtë rëlloni, ka dole, ka dole, sali, ka dole, sali, ka dole, nale prit, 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 He, a, axha, s'po mundesh në më, tha? Vallahi, prej natë e tretë është kërkun hiq. Vallahi se mon man se për 70-ës nuk i as më tha s'ka më as kërqyshe. Nëse rahatëm të qysh, nëse mundesh. A din, A të hinë të qysh, me ko të hinë parking. Qashti, qashti. ha, miro, miro. Ruje të djallë, për mash. Doktor. He, he, doktor, ka dal, ka dal, ka keni. Nuk është Qysh ke shi veç, veç e lëshun komt. Po, lëshun komt, që Po çka kanë hek piksoj kreje vllai te prika. Po thua? Po sha zoti po. A vetë dhe më mu bo smuj tash mu. Ja, ja pe dini që një anë në ordinancën private më të mirën, ti mos u kot, ka dal. Je vllai na knash me këto ordinanca private, knash na ka. Ah! Mirë, mirë, veç pak ta bëjmë një kontroll kështu, mas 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 ku po të dhem, apo dhem në ikon, ku po të dhem? Qysh po nihesh? Ai vallahi, ka jam ftohtë doktor më doket. Po thua? Po, Ja, valla. bes besoj, nalë? Në? Ja, ja, krejt është kjo një farë A me marrë fryma? Një farë lloj alergjie ti e ki, një farë lloj alergjie, po Kush alergji me shit? Me penzion alergji kjo, a? Harroe, po penzion të plot të kohë, po s'ka shans. Ka po të bëti ka ti të ja. Ti ta dreqi edhe smunje fikrin për nana. Tu zotit vrap. Zotit Ka vrap. dal, ka dal mërse njeri smut është. Mirë, ata Ti kontrolloj. bjen nan për fikrin atë. Merr frymë thellë. O doktor, unë për veti s'ma muj mu një frymë me marrë fell. Qone merr. Po unë duhet me të kontrollu ty qysh më ty. E, mirë, ata, na, okej. Ten, si, çaj ki punë me gjakin, gjakin, çfarë e ki? Kuq. Po Je, mendoj doktor- kështu, apo të shkon tensioni nalt, apo të ngritet. Valla nalt e kam dytën kat, atë janë tavan. Aq, veç pak se po keq kuptu, tensioni apo të ngritet kështu, s'po di qysh. 180! Po, po, se kje Ferrari të 180. Haj 180, që që aty 20 për 80, zia zet, haj. Mirë, hajde ta kontrollojmë pak, hajde ta kontrollojmë. Ama dorën, ama dorën. Shali. Po më ne kështu. A, më... Hajde. A po më deshit. Ka dalë bez dola të se i vesh 100 sane në verë. Se vallahi veç që po rrin trash, i e ftuh, pa, po jo më çfarë ftuh ti. Dhe qysh edhe po një është na për doktor. Po me a? Po më ishe. Po një është se i ftuh unë është. Unë në pikë të verës të me dhe shpëretin. A për një të doktor? Kusha? Ha? Ja, ja, be, mirë e pas. Ja, ja, mirë. Që Ja, sa ditë të si- gisht ma ke lon keq pak. O, sali, o, sali, doli. zot. Nuk është më shqetësu, normal, si krejt pleq që e kanë ka pak të qutë tensionin të ngrit, po më nejt nalt kështu. Kush qu tensioni që kja? E. Po ty be tako qu tensioni që kja, s'harrë. Kush? Ti! Po çfarë qumë ti ti ej? E! Tensionin. Kështu, veç pak, ta bojmë një kontroll. Kuka. Gjendja jote nuk është qaq keq, apo po nuk mujna me thonë që është shumë mirë. O, doktor, a është mirë se për shumë mirë se ka kërkush bilastia. Me organizëm për të shka jam mira. Për me se kam shumë mirë asona? Po jo, dhe për normal, Jo, po kush mirë e ka? e ki me këto rroga, çfarë shumë mirë të hamamit. Një kontroll, vallahi, o, po më vje keq, po du të me të operu. Që operaciona? Qa po, qa po thuhet? Qa i ka punë ti me a ka naj problem diçka tjetër? Je, nuk e di, për, a mas ki pas ndaj problem ti ma herët nëjse, ndaj farë problemi? Pa, sha zot, sa vi. Vallahi Me do me shnetin. do në mahalla ty për do megje, po ro shune u kry edhe e farë pune. O, doktor, bre diqa, o, doktor, O doktor, shkej më njëri shkaj? O doktor, shkej njëri? Jo, bre, jo, ku nuk Po shkam, i bre. gjë, ku kam me shku unë e smut, ku muj me shku? Po ta lijo. O, Sali, po të më shkove kështu deke se ke përdhën shishe s'ki kush ka. Më fal, e pse s'pe, po më nej, s'po dilni jashtë me asi, po... Pse na jena e rujna ambientin, sa pak për jena era Kosovës, veç këqyre dhe dile dhe... E në shishe, ja bë kanopin, delën kufi aty, ja gjuna atyne. Doktor, me qa, qa e dënë më më kallëzëm, a... Aq, mos u bë marak, nuk u gjendje fort kritike, një lloj alergjie, po s'kem çare pa të shti në operacion. E kush a që kja Nagjia? Alergji, alergjia vjen në organizmin e vjen, domethënë vjen në pranverë, në vjeshtë, në verë, vjen prej lulav, prej plëhnit e tjera, tjera, tjera. Falë se është shtatina. Jo, që veç vazhdo, veç vazhdo, jo, që... Doktor, a pra... Unë më që tje? Po kri? Çu. Arre, bre. Çu. Ajde. Kë doktor, veç pak, ole, ole, sali, operacionet dhe më thonë me çmime që shë, sa dhe pak ta dina, Po, me dita jem pregadit me Po, kështu e kështu, në, në ordinancë private, çmimet i kena të ndryshme, kena lloj-lloj çmime, kena oferta të ndryshme, për shembull, që do me ta bo operacion mirë, a din? Qysh mirë? Mirë, për shembull, penjt me ka kështu has peni, a din, që Po, sa lëshë vorra kur po. nuk qilet ma, skalperi me ka i ri, e kejt aty po, 2000 euro të kushtojnë. 2000, e, ai pak ma... Me këtu të bajt net, për shembull, peni mund më tu put, qilet varra, dalin zërë, s'kam çka baj, a din, po, 500 euro, edhe skalperi kështu i vjetër. Hajde veç pak kështu. Doktor, gati dorën. A mi 600 euro për talone këto për pjesë? Pasha zoti për. Ai, 600 euro. Jo, Zamën e kot mirë mëlçin vetë. Zemër. Po ti ishe 3000 euro ishe. me pa zem- Pasha zoti 3000 euro E ishe. shafi, doktor. Pa ti soshitet mëlçia, për çka njerëzit. E A ti shafi. ke zemrën e kot mirë, nga çfarë mua po pasha me familja. pa zem- doktor, Ha? ana isha në rrezik. a. Pa Ja, ka më çfarë rreziku ej. rreziki, ja, po, ja, po, Rrezikale, që- rrezikunale u lufta. Mirë, apo vendos? Ja se i një bosh ato gratë e këqija të gordhi, vish të fol veshëm vesh, do me ti që ato... Po jo, bre ti shka kallzova në goj, as në vesh. Hani. Po, doktor, për ato 2000. Shtreje, shtreje. Ko ke gru burrë në Shtreje. Hajde, Ha. Kale, çu. shtrinjo. Ka shpejta. Çu, çu, hec. Hajde. Çu Hajde. se s'nin sen. S'ka këtu privat jetë vëlla, sot për 2 orë në shtëpi çaj. Kthev ka unë. Hop, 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 ha. Kız, kız, E që shumë du lonra. Kishe erdhen me nejt. E nuk ishin mrena. Rrishin të derash aty? Hajde, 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 je, je, veç në orë me të po. Qysh, kum, pa javë qitë një sëk që dul onra hop, Salihu. E, qysh po dilshin onrat, interesant, mër, qysh keshtu ne që ato, erdhën dës, hishin mrena, thash, bish një sakt ja qes, po ja qe ky tash apo she, 22 apështërës që. E, që po dil ke ondra. E, Që sherdhën plot kallablak të shtëpia. Hinën tonë mrena mu më qetën jashtë. Janë ishin falshin të shka në mje veti. Nuk dita që e sot spital. Kosha, Hë, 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 e gjitha, ja këputa. Ku, ku? Ja këputa gabim. Ku, ku? Oj, qysh me lidh tash? Qysh me lidh, më këput kjo keq? Aq, aq, aq! Tiq! Tiq, më... Po doktor, po doktor, qysh është, qysh është, qysh është, është mirë, është mirë. Mirë, kur kun s'pidhem qëtas? E kum dit vallahi se gjithë ka pëshua e thi. Kur rridhim si ka veç ran. Qa është puna? Tiq! Kush? Burit, kush? Hajde për hajr, se nga mi ta.